Kort, Poli, po mirë në këto kandidat, në këto bashki që kanë nxjerr kandidat, përfshirë këtu dhe Tiranën, apo dhe Fierin, që është një bashki e madhe, me çfarë qëllimi? Kanë qëllim të caktuar për të fituar? Roland Beko, cili është qëllimi i Partisë Demokratike? Çfarë synon Partia Demokratike? Po synon për shko, dëgjoj tani, të bëj një pyetje unë. Tani të pyetjet i bën ti, po me që jam gazetar. Se të ka Jo, mund ta bësh pa problem. Ti gazetar, unë gazetare. Po pra, ti ftohesh edhe si komentatore. Ti ftohesh edhe si komentatore në një. Tani, kur ke kohë, tani ç'është të të bëj një pyetje, pse po të ishim bashkë këta me këtë gjendje? Mendon se do fitoni? Ah, po kjo s'ka, kjo është pastaj. Shanset ishin më të mëdha. Por mua ndoshta shanset ishin më të mëdha. Poli, ti mos kos votosh fare atë ditë. Ja, po, shanset... Ti mos ko fare të votosh atë ditë. Po mirë, shanset mund ishin më të mëdha, Poli. Qështë... O, Leonard, po sa, di sa shoke e shoqe ka mund? Po mirë, ti mund ke shumë. Mi mund ke shumë, po kur një person si juve Poli, që ke mbështetje mediatike dhe thua që edhe si kur tishin bashkë, ta nuk do fitonin atë, pse po shkojmë fare, pse po bëmë fushatë elektorale, mëse ta kuptoj fare. Ja, ja, ti ta thejmë. Po që po thua, burë, se nuk po losë gramozi me Realin dhe e dinë se ku shfitonë, o burë, tani. Po, mirë në regu. Njësë pas kësa logike, nuk futemi fare në zgjede si fitonë partija socialiste. Po, pra jemi mirë, e dhe pëse po lodhemi në Dhe t'jem bashkë këna, nuk fitoj. Okej, mirë, jasë qarojë, jasë qarojë. Okej, më falë. Vazo, vazo. Ju keni ngelur në atë kurthin, e thashë dhe njerë, baza pëdeja. Ore, nuk i